Kandidati e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, ka takuar banorët e zonës Rashbullit e ka bashkëbiseduar me ta për problemet e tyre të përditshme, që nga varfëria dhe mungesa e punësimit e deri tek mungesa e transportit publik. Kandidati e Demokratëve tha se hapja e vendeve të punës do të jetë prioriteti i saj për të zgjidhur mjaft për problemeve sociale të Bashkinë e Re të Durrësit. Po kemë më pa punë s'ke ku shkon? Ne kemi hap punën. Imi bu pishmërim se kemi marrë ne këtu. Nga rruga, futet makina. Pritet makina. Vim për punë, punë s'ka. Punësimi është problem në gjithë rajonin e Durrësit, në gjithë të pllajën e Durrësit. Edhe në fakt është gangrena dhe themra akilit për shëzitjen e shumë probleme. Motivimi i punësimit do jetë numër 1. Do gjejmë gjitha mënyrat bashkëpunim me biznesin. Banorët e zonës u ankuan për rrugën dhe për mungesën e transportit publik. Kandidatja e djathtë Grida Duma u shpreh se ajo nuk do të lejojë që banorët e këtyre zonave të ndjehen të izoluar, ndërsa vuri theksin në një sistem transporti efikas për lidhjen e rrethinave me qytetin me stacione të shpeshta e me orare të favorshme. Vaksilaje, as i gjatë jetës kërkojmë nga ty, në jeshtë një rrugë ty që është në hartë, rrugë vjetër, që i bjek nga poshtë, këtu është malore shumë më, nga poshtë dhe ti në kodë, edhe është me një investim shumë pak, vogël, edhe futët të dhurit të zezër gjitha. Rruga një përfëmijë që shkojtë shkolla, shkojtë shkolla, shkojtë shkolla, nga shkolla në kodë. Aja është e ardhë me këtë fëmijë tonë. Fshati shumë i bukur, e keni bërë më të bukur natyrën me durët tuja. Shqyqyrë zotit i thash, atyre zonjave ty s'po mendoj për përmbytjet këtu, se këtu të pak të nësë përmbytjet njeri, këtu rrëshqet, por rruga duhet bërë në fakt. Po më thoshin që edhe transport publik edhe autobus nuk ka, zbritësin deri në Plepa, është emergjencë kjo puna e transportit publik,